Mirëmbrëma të nderuar shikues. Edicionin qendror të lajmeve po e filloi me afro 1 orë vonesë për shkak të zhvillimeve të fundit në kuvendin e Kosovës. Bexhet Pasolli është zgjedhur president i Republikës së Kosovës me 62 vota për 4 kundër dhe 1 vot ishte e pavlefshme. Bexhet Pasolli kaloi në 3 rrethe votimi, ndërsa Mezia doli që të marr votat e duhura. Zgjedhja e tij u parapri me një skandal që kryetari i kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi madje quajti edhe shkelje të kushtetutës. Partia Demokratike, pasi e pa që nuk po kalonte kandidatura e Pacollit, kërkoi pauzë prej 5 minutash, e cila zgjati hiq më pak se 45 minuta. Si duket në këtë pauzë, u vendos edhe fati i Pacollit, apo siç tha Jakup Krasniqi, pauza që e suksesshme. Bexhet Pacolli përfundimisht është zgjedhur presidenti i Kosovës. Pauza 5 minutëshe PDK-së Hashim Thaçit e kërkuar pas rundit të dytë të votimit për presidentin, që ka zgjatur 45 minuta, si duket ka prodhuar efektet e veta. Madje edhe vetë kryetari i kuvendit Jakup Krasniqi ka pranuar se pauza ka qenë e suksesshme, ndërsa kërkesën e partisë së tij për konsultime dhe pauzë e ka quajtur kundër kushtetutës dhe kundër rregullores së punës së kuvendit. Pauza ishte suksesshme. Nuk ka nevojë për pauzë, ne mund ta marrim pauzën 3 ditë, po ky rezultat është i verifikuar. Pauzën e përcaktojmë drejtuesi i seancës. Nëse keni arsye me kërku kërkanin foltore shtyrën e votimit. Po. Dhe kjo është kundër kushtetutës dhe kundër rregullores të punës kuvendit. Faleminderit zoti kryetar. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka nevojë për një konsultim 5 minutësh. Faleminderit. Unë po jap 5 minuta pauzë, po ta deni që kjo është shkelje rezultatet e kushtetutës dhe e rregullores punës kuvendit. Çdo ndryshim i rezultatit është i papranueshëm dhe është thjesht presion mbi deputetët. Pas 5 minuta është vazhdojmë seancën. Pacolli është zgjedhur vetëm në rundën e tretë president, në favor të të cilit kanë votuar 62 deputet, kundër tij kanë qenë 4 deputet, kurse një vot ka qenë pavlefshme. Fjalën e ke. Betohem se të tërë fuqin time do t'ja kushtoj rujtjes se pavarësisë, suverenitetit dhe integritetit territorial të Republikës së Kosovës, sigurimit të lirive dhe të drejtave njerëzore e qytetare, respektimit dhe mbrojtjes së kushtetutës dhe ligjeve, rujtjes së paqes dhe mirëqenies të gjithë qytetarëve të Kosovës dhe me ndërgjegje e përgjegjësi do t'i kryj të gjitha detyrimet e mia. Betohem para jush. Me vetëm 67 deputet të pranishëm, seanca jashtëzakonshme e kuvendit ka zhvilluar punimet me rendite, zgjedhjen e presidentit dhe kabinetin e ri qeveritar, deputetët e tri partive opozitare të LDK-s, të Lëvizjes Vetëvendosje dhe ata të AK-s kanë bojkotuar seancën duke mos marrë fare pjesë në votimin për presidentin, ku kandidati vetëm ka qenë biznesmeni dhe kryetari i AK-s Bexhet Pacolli. Opozita ka akuzuar Pacollin ta këtë bjerë postin e presidentit dhe se ka bërë marrëveshje për koalicion qeveritar me PDK-n Hashim Thaçit vetëm për interesa personale e jo në interes të vendit. Grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk do të marrë pjesë në procesin e votimit as të presidentit dhe as të qeverisë të Republikës Kosovës, nga arsyeja thjesht atë që ka thënë LDK-ja vazhdimisht, se ky proces për ne është proces zgjedhor, flas, i cili ka qenë i degraduar, i manipuluar, jo demokratik dhe i pandershëm. Lëvizja Vetëvendosje nuk do ta votojë Bexhet Pacollin për president të Republikës. Konsiderojmë që ai është i papërshtatshëm edhe politikisht, edhe personalisht për të shërbyer si president i vendit. Sot dhe kemi lëshu seancën, dhe të nuk do të marim pjesë në votim fare, nuk do të bëni as dëshmitar një zgjedhje të këtij, e cila jemi thellësisht të bindur, nuk është në interes të qytetarëve të Kosovës, nuk është në interes të vendit. Pas jeshimit të seancës nga opozita, fjallin e ka marrë kryetari i kuvendit Jakup Krasniqi, që ka lezuar para deputetve nenin kushtetues për mënyrën e zgjedhjes së presidentit. Krasniqi po ashtu ka ftuar edhe partitë parlamentare të mbetura në seancë të propozojnë një antar në komisionin votues. Për përbërja këtij komisioni ka qenë atill që nuk ka pasur asnjë antar nga LDK-ja, Lëvizja Vetëvendosje dhe AK-ja, dhe në këtë mënyrë ka nisë votime për rundin e parë.
Rezultati këtij rundi ka dalë të jetë pa dëshirueshëm për Pacollën, pasi që ka marrë vetëm 54 vota, 11 kanë votuar kundër dhe 2 vota kanë qenë të pavlefshme, duke mos arritur të marrë 61 vota nga 67 deputetë të pranishëm. As në rundin e dytë Pacollës ka arritur të marrë minimumin e votave për të bërë president, për të kanë votuar 58 kundër të 7 deputetë, kurse votat e 2 deputetëve kanë qenë të pavlefshme. Pacolli u bë president vetëm në rundin e tretë. Dhe tani në linjë të